Një banes një katë që u shkrumua nga zjarri në fshatin Kodhel të Lezhës mëngjesin e së dielës, por fatmirësisht nuk pati persona të lënduar. Flakët filluan në pjesën e tavanit dhe brenda një kohe të shkurtër u përhapën në të gjithë banesën, e cila kishte vetëm pak muaj që ishte ndërtuar. Në momentin e ngjarjes brenda banesës ishte e zonja e shtëpisë, së bashku me tre fëmijët, ku njëri prej tyre u rrezikua nga flakët. Ndonse u njoftuan menjëherë nga familjarët, zjarr fiksit mbërritën me vonesë për shkak të distancës së fshatit me qytetin e Lezhës, duke vonuar edhe ndërhyrjen e tyre. I zoti i shtëpisë Landmarku thotë se zjarri është shkaktuar nga një shkëndijë elektrike dhe apelon për ndihmë, pasi familja e tij prej 5 anëtarësh ka mbetur në qiell të hapur në mes të dimrit. Kur ka po djalin flakën, i ka ashtu sonce motrët vete, ka po zonë, ka një po më tavan flakën. Djalin me fjallin ka hopë dyrë dhe ka dalë direkt. Unë kërkoj me fjallin me më një mu, se shqip një fjallin. Jam vetëm me dorën klasmas, s'ka me të si gjonë, rrëma elektrike. Në tavan, ka po ashtë me elektrike, ka marë direkt në copë që ka kënë tavan të rasë. Shërbimi zjarr fikës së bashku me ekspertët e policisë nisën hetimet për zbardhjen e shkaqeve të zjarrit, që shkrumboi banesën e familjes Marku në Kodhel të Lezhës. Një ditë më parë zjarri shkrumboi 6 banesa, 5 në Burrel dhe 1 në Pogradec, për shkak të rritjes të amortizuar elektrik që nuk ka përballuar ndezjen e pajisjeve në këtë ditë të ftohta janari. Po ashtu zjarr ra mbrëmjen e së shtunës edhe në dhomën e mjekut në repartin e kirurgjisë në spitalin e Shkodrës, por për fat pa pasoja për pacientën dhe personelin, pasi flakët u shuan shpejt nga zjarr fiksit. Edhe në këtë rast shkak ka qenë shkëndija elektrike.